Ka ndodhur asnjëherë që unë të gëzoj shpesh më të them pse s'gëzove ti që shkove në gjysmën finale. Unë si kam gëzuar çmimet e mia asnjëherë nga këta njerëzit që nuk më kanë dash asnjëherë në jetë. Dhe vetëm kam fol, kanë hedh vrerë, kanë hedh as u mishit se gëzova çmimin. Po dhe në fytyrë. Jo, më jo, pas krave. Në herë kështu me statuse, po edhe ato statuset të mirë menduara. Megjithatë, unë nuk i kam gëzuar as sukseset jo se jo njerë, po unë kësaj here nuk e gëzova as humbjen se nuk më lan ta gëzoja as humbjen. Por po them që ka qenë një Big Brother agresiv sepse të gjithë shumica ishin personalitete. Ishin, domethënë, unin e kam pasur pothuajse të gjithë. Unë. Dhe çdo kush donte që të zinte vendin e tij. Por varet se si e zë vendin në shtëpi. Domethënë, ose ta flasim kështu shqiptarë, ose do ta zësh me dallavere, ose do ta zësh me gënjeshtra, ose do ta zësh me pislliqe, ose do ta zësh me të vërteta. Të vërteta që njerëzve aty në Big i kanë dhimbtur. Çfarë ndodh atje? I mi vazhdonin bisedat mua dhe mi linin në gjysmë, sepse ishin frikacak ti çonin deri në fund. Dhe kjo ndoshta është bërë edhe leitmotiv që unë i thoj a jeni frikacak, jeni frikacak. Për vetë faktin se unë jetën time qoftë artistike, qoftë personale, private kam bërë ditën me diell. Nuk kam patur asgjë për t'i fshehur publiku, gjë që se kam bërë as në shtëpi. Fakti që i fillonin bisedat me mua dhe i linin për gjysmë, nuk kishin të aftë sepse çfarë mendonin? Mendonin që duke mi thënë mua, unë ndoshta ja përdorja atë njëjtën monedhë. Më beso që kam ditur më shumë se ç'dinin gjithë banorët për mua dhe nuk e kam përdor. Shumë pak i kam prekur. Po këto doja u them pasi të mbyllim. Dhe prapë e ke ruajtur qetësinë dhe kur i kam përdorur. E kam ruajtur qetësinë se më kanë thënë je agresive, domethënë unë tregova shumë qartë që domethënë mua ças më bën më prekën edhe prindrit që nuk jetojnë më dhe prapë se prapë u mbajta një lloj distance. Për sa i takon asaj punës do dal që u bë legjend, tani ti ose do dalësh në një moment vështirë kur ti e sheh që ti thua si e ke ruajtur qetësinë, se ti ndjehesh përpara një fakti që thua o zotri, po më prek një buton që nuk ja toleroj njeriu të ma preke. Dhe në atë moment ti nuk duron, edhe një njeri thjesht thot, mos ma prek nëna, mos ma prek babën që si mjeton më, mos mi prek disa gjëra të shenjta që i ka, ose do dal ose do të menduar realisht ta lësh shtëpinë sepse thoja me veten time, ore ku do shkoj gjithë ky mllef i madh. Domethënë, unë s'mund të rrit më përmendesh babain ti dhe të rrit të çon sy them faleminderit që ma përmende. Domethënë, ato të dalura që mi kanë përmendur kanë qenë pjesë e rëndesës që më kanë dhënë banorët e shtëpisë mua. Jo të gjithë, po një pjesë e mirë. Dhe në Big unë nuk e thash atë se mua s'para më kanë lënë se më prisnin 5 veta sipër. Unë nuk e thash as në post Big Brother. Big Brotherin shumica e lojtarëve nuk e kanë bërë që të fitojnë vetë, e kanë bërë që të mbasun.